Të gjithë individët të cilët kanë në pronësi pasuritë paluajtshme kanë të drejtë që nga data 1 janar 2026 deri më 31 dhjetor të bëjnë rivlerësimin e kësaj pasurie me normë tatimore 5%, duke ndjekur dy rrugë. Nëse kanë për ta nxjerrë në treg midis 2026 dhe 2028, do të ishte udhëtë të kontaktoni një agent imobiliar që të mund të ndihmonte me pjesën e këshillimit për vlerën reale të pronës, t'i tregonte dhe dinamikat e tregut dhe më pas të ndihmonte në raportin e vlerësimit për të aplikuar një hipotekë që prona vetë të rivlerësohet me vlerën maksimale që ka tregu. Nëse nuk do të ndjeki procesin e vlerësimit të pronës me vlerën reale të tregut, por do të ndjeki vetëm procesin e referenca shtetërore, atëherë çdo qytetar nëpërmjet Jellbenjës mund të aplikojë pranë ASHK-s për të rivlerësuar pronën sipas referencave shtetërore. Por çmimet e referencave që kemi ne sot në fuqi dhe ato që duhet të hyjnë nga janari 2026 fuqi për gjithë pjesën tjetër në Shqipërisë përveç Bashkisë së Tiranës, në përgjithësi nuk janë në përputhje të plot me tregun. Pas aplikimit në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës, lëshohet fatura e tatimit mbi diferencën e vlerës që paguhet në bankë dhe më pas ngarkohet në sistem për përfundimin e procedurës. Pas përfundimit të aplikimit, lëshohet kartela e re e pronës, ku pasurohet vlera e përditësuar. Ndërkohë, për shkak të fushatës së rivlerësimit, agjentët e tregut imobiliar presin që rritja e çmimeve për pronat të jetë me ritëm më të ngadaltë se 2 vitet e fundit. Tregu i pasurisë paluajtshme në 2026 do të ketë shumë alternativa për të investuar, sidomos alternativa dhe për ata të cilët do duan të kenë shtëpinë e tyre të parë apo do duan të kenë përmirësime të strehimit. Në kalkulimet tona sot janë të paktën 500.000 prona, apo themi banesa, të cilat janë subjekti i rivlerësimit, është në vendim të individit nëse do ta rivlerësojë pasurinë apo jo. Ne sugjerojmë që nëse ke ndërmend për ta shitur në 2-3 vitet e ardhshëm, është mirë që ta rivlerësosh për të përfituar nga lehtësira fiskale. Normalisht pas 2026-s, nëse qeveria nuk reflekton, do duhet që tatimi të jetë përsëri 15%. Pasi të përfundojë rivlerësimi, ekspertët e fushës presin nga qeveria të rishikojë normën tatimore prej 15% që aplikohet për transaksionet. Ne besojmë në vullnetin e ligjvënësve shqiptar bashkë me Ministrinë e Financave që të reflektojnë mbi tatimin 15%. Është tatim shumë i lartë. Pas fushatës së rivlerësimit në 2027 do të përveshim ëngët për të riparë tatimin 15%. Kërkesat për rivlerësim të dorëzuara pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, të cilat nuk janë procesuar brenda datës 31 dhjetor 2026, konsiderohen si objekt rivlerësimi sipas këtij ligji, në rast se pagesa e tatimit bëhet deri më 31 mars 2027.